Mbrëma, jeni me emisionin Kontakt në Tribuna Channel. Intervistën sonte në studio zhvilloi me deputetin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Sadri Ferratin. Ndërsa për lajmet nga vendi dhe bota, si dhe lajmet kulturore sportive, do t'informoni për gjatë minutave në vazhdim. Dy taborët, pozitë e opozitë, nuk kanë ndryshuar qëndrim, sa i përket zhvillimit të seancave që prej 19-dhjetorit të vitit e kaluar, kur ishte mbajtur seanca e fundit. Dërsa për seancën e nesërme, opozitarët kanë paralajmëruar se do të pamundsojnë mbajtjen e saj. E në anën tjetër, koalicioni PDK-LDK është i vendosur në mbajtjen e seancave, qoftë edhe në sallën alternative. Seanca e thirrur për nesër e para për sesionin pranveror pritet të zhvillohet në sallën alternative dhe me shumë tensione. Kjo për faktin se partitë opozitare janë të vendosura të pamundsojnë mbajtjen e seancave në sallën kryesore, përsa kohë që nuk shpallën zgjedhjet e parakoshme. Po ka që vendosur për mbajtjen e seancave është edhe opozita. Këshilltari i kryeministrit Mustafa Bajram Gecaj thot se opozita nuk do të mund të ndalë funksionimin e kuvendit. Ai shprehet i bindur që kryesia nuk do të lejoj pezullimin e kuvendit dhe seanca do të mbahen qoftë në sallën kryesore, qoftë në atë alternative. Parlamenti do të funksionoj, nuk gocojmë të lejojmë që një minerancë politike të blokojë parlamentin, sepse na po flasim këtu për mbi 2/3 e votave të kuvendit, nuk gocojmë të lejojmë që një minerancë të shantazhoj majorancën në parlament. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje Albulena Haxhiu paralajmëron se opozita e bashkuar do të vazhdoj të kundërshtoj, jo vetëm seancën e nesërme, por se cilën seancë deri në dorëheqjen e qeverisë Mustafa. Metoda dhe kundërshtimi i saj do të jetë i njëjtë sikur ato në sesionin vjeshtor. Ne kemi bërë thirrje që mos thirren seancat plenare për shkak se situata në Kosovë nuk ka ndryshuar, madje është përkeqësuar dhe më tutje, dhe nuk ka nevojë që të shtiremi që kinë se situata është normalitet dhe të vazhdojmë me shqyrtimin e pikave tjera të rendit ditës. Ne nuk duhet të vazhdojmë me seanca plenare, madje kemi bërë thirrje dhe kryesisë kuvendit që mos të caktoj seanca plenare, është përkeqësuar se si kuvendi i Republikës Kosovës në një republikë parlamentare shndruar në një vegël qeverisë, pra qeveria po bën çfarë të dojë edhe me kuvendin, edhe me të gjitha institucionet tjera dhe natyrisht që i kundërshtojmë fuqishëm edhe këtë seancë plenare. E nga ana tjetër, njohësi i çështjeve politike Halil Matoshi i ka cilësuar si ofenduese dhe thirrje për vllavrasje deklaratat e djeshme të kryeministrit Mustafa dhe zëvendës kryeministrit Thaçi. Pas këtyre zhvillimeve, Matoshi thot se koalicioni PDK-LDK e ka humbur edhe të drejtën morale që të therras opozitën parlamentare në kuvend. Sa i përket mbajtjes së seancave, ato mund të edhe të zhvillohen dhe të miren vendimen nga ana e deputetëve të koalicionit qeverisës, mirë po ato kur nuk do ta kenë legitimitetin e duhur. Dhe në anën tjetër, ato vendime vetëm sa do ta shpinë vendin buzë grëminës. Në seancën e nesërme janë 22 pika të rendit të ditës, përfshirë dhe 3 marrëveshje ndërkombëtare, të cilat kërkojnë ratifikimin e 2/3 të votave të deputetëve. Qeveria Kosovës sot ka mbajtur mbledhjen e radhës. Aty janë përquar sërish mesazhe për opozitën që t'i kthehet punës në kuvend dhe t'i hapin rrugë zgjidhjes së problemeve me dialog. Kryeministri Isa Mustafa dhe zëvendëskryeministri Hashim Thaçi kanë vazhduar edhe sot të merren me protestën e opozitës. Të dy u kanë bërë thirrje liderëve opozitar që t'i kthejnë kuvendit të Kosovës dhe zgjidhjen e problemeve ta kërkojnë përmes dialogut e jo dhunës. Edhe sot i bëje nga qeveria ftesë opozitës që gjitha çështjet që atë prekupojnë, që mund t'jenë reale, të diskutojmë kuvendin e Republikës së Kosovës, të zhvillojmë debat demokratik, ashtu si që dënë demokracia evropiane dhe përëndimore. E zëvëndës kryeministri tha që po ashtu tha se ishte i mirëseardhur vendimi njerëzve që morën pjesë në protestin e opozitës për të hequr dorën nga përdorimi i dhunës, apo të mos i përgjigjen thirrjeve të eprorve opozitar për protestin organizuar në Prishtinë për përdorimin e dhunës. Dhe du t'ju bëjmë ftesë të vazhdueshme, gjithë që t'ulmi, bisedojmë, kemi shumë atë i përgjera që në afrojnë dhe në bashkojnë edhe me agendën opozitarë në kuptimin interesave të shtetit, sësa gjera sekundare që mund të nëndajnë. Dhe unë kam besim që do të ketë reflektim të tilt mos përdurimit e dhonë, si kur që do dhjë dje në
protestë, gjithashtu edhe në kuvendin e Republikës e Kosovës në një që të hapë. Ndërko, Kabineti Ministrav ka vendosur të ndaj institucionit të avokatit të popullit 422.148 euro. Ministri Integrimeve Evropiane, Bekim Çolaku, ka deklaruar se janë pajtuar që kjo shumë të alokohet në kuadër të rishikimit bugjetor. Me qëllim që avokati i popullit të ushtrojë mandatin dhe kompetencat ligjore shtesë për vitin 2016, krahas pakos ligjore për të drejtat e njerëzit, respektivisht ligjit për avokatin e popullit, ligjit për mbrojtje nga diskriminimi dhe ligjit për barazi gjinore, është e nevojshme alokimi i burimeve adekuate financiare shtesë në një vlerë prej 422.148 euro. Mbi shpenzimet bugjetore dhe performancën e të hyrave kanë njoftuar në këtë mbledhje ministri Hoti. Ai tha se të hyrat për muajin janar janë rritur për 11.4%. Hyrat e përgjithshme për muajin janar janë rritur me 11.4% krahasuar me janarin e vitit 2015, që është rreth 12 milion më shumë të hyrat të mbledhura gjatë muajit janar. Në mbledhjen e sotme të qeverisë janë marrë edhe vendime të tjera. Mesazhet dialogu sot kanë quar edhe miftiu i Kosovës, Naim Tërnava dhe i peshkvi i peshqvizisë së Kosovës, Don Dot Gjergji. Ata në një konferencë për media i kanë bërë thirrje spektrit politik për dialog dhe mirëkuptim për të mirën e fëmijëve kosovar. Si dhe i kanë bërë thirrje spektrit politik që të gjenë kurajo, dije dhe vizion për të dalë nga kjo situatë aktuale dhe mos ta kërcënojnë njëri tjetrin. Miftiu Tërnava dhe i peshkvi Dot Gjergji kanë vendosur të dalin publikisht me një apel të përbashkët për të ikalimin e gjendjes së krijuar në vend. Ata zgjodhën që mesazhet i përqojnë nga rezidenca i peshkvisë së Kosovës me anë të një konference për media. Gjatë kësaj konference, im Zot Gjergji ka thënë se palet nuk duhet të kërcënojnë njëra tjetrën as me fuqinë e popullit e as me forcën e pushtetit. Por me forcën e dialogut dhe të dashurisë së zemrave, sepse rruga e vetme që na shtyt përpara të gjithëve në paqe dhe në një shtet i cili e meriton të ketë një qytetërim dhe një kulturë evropiane dhe një ligj i cili do të jetë i respektuar për të gjithëve, mund të arrihet vetëm në këtë mënyrë. Ndërsa miftiu i Kosovës, Naim Tërnava, ka bërë apel për politikanët duke thënë se duhet të diskutojnë së bashku dhe të gjejnë zgjidhje rreth një dialogu të përbashkët. Të ftoj spektrin politik të Kosovës që të gjejnë kurajo, forcë, dije, vizion, të gjejnë edhe një unitet veprus për të dalë nga kjo situatë në të cilën gjendemi edhe në spektrin politik, të ulen rreth tryezës dhe të mirën vesh për një të ardhme sa më të mirë të vendit tonë. I pranishëm në këtë konferenci ishte edhe kreu i kishës ungjëllore Driton Krasniqi, i cili tha se kisha protestante e Kosovës është mirë njohëse, sepse së fundi ka pasur një miratim nga kuvendi për kërkesën e varrezave protestante. Vetëvendosja vlerëson se ekzekutivit të vetme mbështetje aktualisht e kanë nga policia e Kosovës. Sipas tyre, Isa Mustafa e Hashim Thaçi e kanë humbur edhe për krajen e ndërkombëtarëve. Vetëvendosja kërkon lirimin e menjëhershëm të 11 aktivistëve të saj, duke i cilësuar ato si arrestime politike. Kryetari Lëvizjes Vetëvendosje Visar Ymeri thot se qeveria në krye me Isa Mustafën dhe Hashim Thaçin e ka humbur edhe për krajen e ndërkombëtarëve dhe se asaj i ka mbetur vetëm policia. Ne kemi thënë edhe dje në protestën e organizuar gjithë popullore që nuk mund të ketë dhe nuk do të ketë normalitet institucional e as vendime nga kjo qeveri antikushtetuese. Qeveria Republikës Kosovës duhet me njëherë të largohet në mënyrë që Republika Kosovës të mbjetë. Këto komente ai ka bërë në një konferencë për media lidhur me fushatën policore të arrestimeve, si që ka quajtur ai, që po vazhdon ndaj aktivistëve të këtij subjekti politik. Vetëvendosja kërkon lirimin e menjëhershëm të 11 aktivistëve të saj. Bëhen politikisht në përburgjet e këtij regjimi. Sot në orët e hershme të mëngjesit është arrestuar Dardan Mulliçaj, sekretar organizativ i Lëvizjes Vetëvendosje. Të martën janë arrestuar edhe deputeti Glauko Njufca dhe zëdhënësi i kësaj partie Frashër Krasniqi. Të arrestuar të tjerë janë Besnik Zeqira i Fatmir Kurtaj, Kasim Uka, Kujtim Kosumi, Kushtrim Zeqiri, Pajtim Demaj, Skënder Merturi dhe Trim Gashi.
Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Sadri Ferati, është i ftuar sonte në emisionin Kontakt, me të cilin do të flasim për zhvillimet politike në vend. Përshëndetje dhe mirë se vini në rrugë. Mirë se vini, faleminderit për ftesën. Nëse do të mbahet seanca plenare e Kuvendit të Kosovës, a prisni që kjo seancë të kalojë pa telashe? Nuk e di se çka mendojnë ata të cilët eventualisht mund të mos e lënë që të shkojë pa telashe, por flas në emrin tim dhe të grupit parlamentar që më përfaqësoi LDK-s. Ne e dëshirojmë që të shkojë pa telashe, e dëshirojmë që të shkohet në përpikat e rendit ditës. E pëlqejmë që të gjithë aty të jemi dhe të debatojmë, të diskutojmë edhe për çështjet që ne nuk pajtohemi, edhe për çështjet e nxehta, qofshin ato pika apo kauza, qofshin edhe për çështjet edhe ligjet dhe çështjet e rëndësishme që fare ne do të kemi nesër në rendite. Pra, unë mendoj që edhe për çështjet të cilat ka shumë vërejtje nga një pjesë këtë rast të opozitës, ato mund të mbesin çështje gjalla që ata mund të mbajnë në dur, por mendoj se funksionimi i institucioneve dhe ecja matutje e jetës nuk duhet këtë alternativë. Dhe mbi të gjitha, hjekja dorë nga dhuna është imanente, dhe mund është shumë e ngushtë që të mos përdoret dhuna dhe që një pakicë, ose qoftë ajo dhe shumica, nuk ka të drejtë që t'ia mojë tjetrit fjalën e lirë dhe funksionimin e kuvendit. Pra unë pres që nesër kuvendit të funksionoj pa pengesa, jo pse është një prognoze e eme se s'mund të ndodhë ndryshe, nga se kemi pas fatkeqësisht deklarime të individve nga opozita se ne edhe nesër nuk do të lejojmë punën e kuvendit, që kishë me qenë një gabim. A prisni që do të mbahet seanca në sallën kryesore aty ku duhet të mbahen, apo në ndonjë vend tjetër, në sallën alternative? Gjithsesi, seancat fillojnë në sallën kryesore, pastaj nëse ato pengohen, nuk jam unë ai i cili vendosi se si do të shkohet matutja, a do të ndërpritet për nesër, apo do të shkohet në sallë alternative, çfarë kemi pas rastin. Po, ma tepër do të kisha dëshiru që të mos ketë pengesa, po të ketë debat. Po, pra, se opozita vazhdimisht po thotë që do të i përdorim skenarin e njëjtë nëse thirrën seancat e kuvendit. Që është një paralajmërim që nesër mund të ketë sërish hedhje gazin në kuvend. Po, unë e thash, nuk është një prognozë imja se do të shkojë gjithçka pa probleme, por ishte një dëshire imja, edhe unë t'jap mendimin tim se nuk pajtohem, do thotë me këtë qëndrim të opozitës, nga se ndërtohen pika dhe kauza, si që po i quajnë ata, të nxehta çfarë janë marrëveshja me Serbinë dhe marrëveshja për demarkacion, dhe desa ato pritet që ta marrin fjalën e vetë, pra që të hartohet statuti dhe të shihet a është kundërshtim me kushtetutën, si dhe që ekspertët punojnë dhe ekspertët avon fjalën, pse unë dhe ai kolegu im politikan vendosim se çka është demarkacioni. Ta lëmë ekspertët dhe ata pastaj do t'i raportojnë kuvendit dhe ne e ratifikojmë, e votojmë apo nuk e votojmë. Ndërkohë, derisa kjo punë nuk bëhet, nëse e kemi sinqerisht për këto pika, pse të mos funksionojë shteti? Por nëse e kemi si motiv shkas këto pika për të pengu funksionimin e shtetit, për prodhu krizë dhe që pastaj me e detyru shkurtimin e mandatit të rregullt në qeveri, unë mendoj se kjo nuk është e mirë dhe bën një precedent keq, sidomos përdorimi i dhunës. Mbi të gjitha është ai deformimi më i madh që i ndodh Kosovës dhe kur kemi një bindje që kjo nuk do të shkojë pa pasoja afatgjate, jo vetëm këtë mandat. Për sa herë që dikush do të nervozohet shumë, do të krijojë legitimitetin me dalë dhe me tentuar me akall me prish, do të thotë një institucion. Po vetëm po ta marrim një shembull se sikur ti shku dikush ti kish gjuh Shpenda Ahmetit gaz do të sjellë të zyrat, mos kishte lënë me punu, çka kish me thon vetvendosja. Ose si kur t'ishin dalë aktivistët e vetëvendosës, t'ishin gjuhë me vesë, t'ishin inqizu dhe mu shpërnda në përrjetët, qa kështë e me thonë vetëvendosja? Ose a tjetëri, ose a tjetëri. Ose nëse kemi një protest në Prishtinë, a do t'kishte shpallë zgjedhjet e lira si t'ishin bëtë 2-3.000 vjet ose 4-5.000 vjet në Prishtinë? Ose 2.000 deçan, ose 500 ose 1.000 më lishidhë? Jo, sigurisht që jo. Pra ndenë, mos t'i thjeshtojmë gjanët që themi se jem bo 20.000 ose dhe 100.000. Argumentimi i një çështje është më i madh se sa dhe numri, sepse militantët e një partie janë në dëgjushëm funi funit. Të cilës do parti, pozita apo opozit? Por nëse mbi të gjitha e kemi funksionimin e shtetit, të duhet ta dëshmojmë. Ne jemi parti politike, ne e synojmë për shtetin. Disa me e mbajt, disa me e pretendu. Mi po funi funit gjithmonë japet edhe një rikapitulim, pastaj një llogari atje në fund. Kush sa është parimor sot edhe nesër? Cili është dje, cili është sot edhe nesër? Mos harrojnë, të gjithë kemi memorie. Të gjithë dimë se si qeveri sa unë dje kur isha, sot ky, nesër ai tjetri. Dhe dashja që me çdo kusht edhe me dhunë,
me e ndryshu rezultatin është precedent i keq. Ne deri dje, vetëm edhe këtë fjali. Ne jemi ata që tonë kohën jemi anku. Edhe të themi gati që s'kemi ka që ka përna ndodhën veri, me dhunën që përna ndodhën veri. Pse? Sepse shkele i norma, ligji, kushtetuta. Ndërsa ne në midis Prishtine po instalojmë elementet dhunës që nuk ishte deshtë. Dhe unë e thrasë edhe me këtë rast opozitën. Liderët e opozitës, të ulen, të diskutojnë, të debatojnë. Shoqëria Kosovare është e gatshme të pranojë të gjitha rezultatet që këta i bimë një konsenzus, edhe nëse nuk pajtohet për diçka. Përderisa nuk ka komunikim, përderisa ka pengesë të institucioneve, përderisa ka njëra palë që thotë mirë, tjetra palë që thotë jo, nuk është mirë, dhe krijojnë situata parashpërthimit, vërtet është shumë e dëmshme. Është fat i mirë që dje festum dhe patëm protestë jo të dhunshme. Është fat i mirë. Kjo ka edhe pyetja, dje kishin fest dhe protestë e keni parë ju gjithë ato zhvillimet e ditës së djeshme. Duke përfshir edhe deklaratat e liderëve opozitar në binën e protestës si dhe deklaratat e kreut të vendit të qeverisë konkretisht, i Samustalla dhe zëvendësit e tij Thaç. Unë bëj pjesë në ata që kom festu, personalisht dhe me familje, edhe mi ndi mirë, edhe kemi bu një bilans të krenaris, pëse kemi shtetë, të krenaris që jemi të lirë dhe që për ndërtojmë institucione dhe për e përmirsojmë jetë në qytetarit dhe kemi rezultatët të cilat mund t'i numrojmë. Edhe gjitha ta që kanë bashkë udhëtume neve, gjithmist, e thujnë se në Kosovë kanë ndonë ndryshime të shkelqyshme, ndryshime shumë të mira, jo të mjaftushme. Ne kemi shumë sfida, kemi gjendje jo të mirë, një numër shumë të madh pa punë. Një numër shumë të madh që nuk trajtohen mirë nëpër spitale. Pra kemi objektiva, kemi sfida që duhet t'i kthehemi, por një ditë e meritojmë me festu. Edhe personi që është më fukara ditën e Bajramit gëzohet, të gjithë gëzohen. Dhe unë ndjejëm gëzu shumë, edhe kom festu shumë me familje dhe me miq. Nga ana tjetër, si e pa protestën? Nga ana tjetër, nëpërmes mjeteve të informimit në mbrëmje e kom pa raportimet edhe nga protesta që ka qenë. Një protestë që unë i them opozitës është mirë organizuar. Një protestë që më në fund ju ka shtru përgjegjësisë të atyre që e thrasin. Dhe mund vjen mirë që të fundit liderët duhet të largohen nga sheshi kur organizojnë këto protesta. Dhe kemi një rezultat që nuk ka pas dhunë dhe ne po gëzohemi që s'ka pas dhunë. Nuk pajtona me shumë diskutime dhe deklarime që janë dhënë dje, sepse kanë qenë nxitëse. Mandej sikur që edhe pozita ka treguar që do thotë ne jemi në pozita të forta. Dhe opozita ka treguar që ata nuk i dëshirojnë më shumë se 24 orë ato opozita. Ata mund të jenë deklaratat më të qarta të Isa Mustafës dhe të Hashim Thaçit dhe jo provokuese në drejtim të... Ta them mendimin tim personal. Të gjithë, deklaratat kanë mujtë jenë ndryshë. Tek të gjithë. Me gjasë, të gjithë po besojnë se as kush s'po i merë seriosisht. As po i merë seriosisht pozita, deklaratat e opozitës, asë nuk po i merë opozita seriosisht deklaratët e opozitës. Dhe me qenë se të gjithë, po i drejtohen veç pjesës vetë auditorit, pra të qytetarëve, të militantëve, atëre kemi këso deklaratat të cilat para prakisht dhjetë se nuk do t'i pëlqejmë palës tjetër. Kishim edhe deklaratën e liderit e vetëvendosjes i cili i dha ultimatum qeverisë që duhet të dorëhiqet brenda 10 ditëve. Dëgjoj, edhe tash këtu është ajo, pra nga këtu burojnë pastaj, edhe këto deklaratat, pra kush kanë ka nxit aty, me thonë, sepse edhe më interesante ke pastaj deklarata në Facebook që e postoi ai, sikur që ajo ikja, pastaj ishte edhe bira e minit e tavanit, dhe gjithna këtu janë, unë mendoj, jo të argumentume. Në një tubim të tillë, me aq numra, në atë kohë të mirë, në një ditë feste, gjithë ai argumentimi se çka do të ndodhë, nesër dikush tret në zgjedhje, dhe le të supozoj se i ka fitu zgjedhje, le të thotë ti popullit, çka do ndodhë me marrëveshje? Thotë ne nuk jemi kundër marrëveshjeve, po do t'i bëjmë atë mira. Çka do të bëjsh më të mira? Neve nuk na mund të na komendoj askur nga bashkia ndërkombëtare asmist, që kthehet pastaj pas gjysorë thotë, ne pa mish nuk mund të ecim përpara. E te prove, sepse nuk po të krenon fjala as 10 minuta. Nga ana tjetër kemi edhe reagimin, kundër reagimin e pozitës, kryeministës, zëvendës kryeministës, që thonë na lejoni më të punojmë, dhe pastaj kemi deklarata edhe të ashpra nga një anë dhe nga ana tjetër. E mira kishte me qenë që deklaratat më ju dediku shumë seriozisht kolegut, sot unë jam pushtet nesër vjen ai tjetri. Prandaj shtetit i duan politikaj serioz, të cilët kur deklarojnë diçka e kanë peshën e përgjegjësisë. Përndryshe, në kësi nervoze,
që pas ajo nuk din mu ku po fillon, na që tash kemi harru ku filloj kjo pun, dhe as që kemi din ku do të përfundoj kjo pun. Tani kemi vetëm një kërkesë të opozitës, shpërbërjen e kuvendit dhe quarin e vendit në zgjedhjet e parakoshme. Sa besoni që gjatë këtij viti do të ketë zgjedhje, apo kjo qeveri do ta çojë mandatin deri në fund, deri në vitin 2018? Realisht, unë tash thash, kom harru ku e ka fillu opozita, veç e kom ditë që shtu ka me orë. Ka qenë dy kauza për demarkacionin dhe kauza, pa kauza, a ke unë konë dy, ajo konë shtatë, pa kom ditë që shtu vjenë, tona kena ditë që shtu vjenë. Edhe ato pse me kohë nuk bisedum, nuk ka problemi përmirësimit kvalitetit të kauzës një kauzës dhe. Po ta shumë bo nervoz pse u vanu pozita dhe duhet zgjedhje. Ja, qaj ka qenë o qëllimi. Unë pe fillimit e kumë po, opozita nuk ka kondicion me i prit 4 vjetë. Thirët në një rëzikim, okej, në regull, po dhe thëtë, sikur t'ishte folë shumë me e pasi kush ka ide matë mira, qka pëndohet për punësim që kish mujt me ndohet dhe s'pëndohet, si po përdohet kjo bugjet, si, sa jemi t'hapën dhe investitorve për me ndryshu kvalitetit, qa kish me qenë interesant. Këtë kishim me ndëgjuat argumentim, sepse unë jam interesum se kam shumë familje të papunësum. Po funi funit edhe gjenë, ota që po vjenë, nuk bisedohet shumë për këta, edhe për ato dhe për ato. Ndërsa, tonë kohë në themi lejo ekspertve demarkacionin, politikani dënë me institu, dhe me nxëzaj me kalëzua po ami unës, po unë në qëtash nuk e di o mira o keqë. Unë po pres ekspertet me edhe në mendimin e vetë, i kemi ndëgju, deklarata edhe të kësoj natyre dhe të kësoj natyre, se kemi humë, se nuk kemi humë. Po, nëse unë tash ato a përdore dhe unë dalë si politikan, thomë, ka me hup, atë në duhet bazona në mendim të kujt, në mendim të ekspertit, cilë dhe ekspert, tash në u kanë bu ekspertet tonë dhe ekspertat atyne, që është keqë. Po, jo, që që, demarkacioni nuk duron dalime, aty duhet ma në fund të jetë një vendim që qëndran, që është i qëndrushëm. Ne kemi një deklarat, edhe përfasuzin atë, edhe Departamentit Amerikan Shtetit, po fund fundit që edhe atë e përvejnë dilemë, hajta presëm vendimin e ekspertëve. Pse une, mbi këte me kërku zgjedhje të jashtë zakonshme dhe ramin e qeverisë për një diçka që për e presim ekspertëve, a ki durim. Nga una tjetër, deri sa ne po presim pra ekspertët, deri sa ne po presim të bëhet statuti, pse mu se punu në kuvendi? Pse pengesa në kuvend? Dhe delte kjo rezultati. Zgjedhjet e parakoshme dhe dashja me anë pushtet e ka bëhet gjithë këtë punë. Pra nuk qenë kjo mas rrezikum. Jo, nuk jemi as të rrezikum, dallimi i madh është te pozita dhe opozita, pushteti dhe opushteti. Dhe sidomos kur e marrim se kemi të bëjmë edhe me përdorimin e mjeteve të ndonjshme, atëherë shihet që diçka nuk ka rregull me neve. Nga ana tjetër, është normë demokratike kur përfundojnë zgjedhjet dhe pranohen zgjedhjet, gjë që nuk ka kontestuese, koalicioni në çështje dhe pazarëve kanë njerëz që dhas në ikona. Edhe na kemi pas dëshirë, me pas me aleancën, në rand të parë, po edhe me nisën me vetë vendosin, nuk ja dolem ati koalicioni dhe momenti fundit ishte o duhet shtetit të qëndroj në status quo ose duhet ndërtuat që vija shkojnë matutja. Dhe ne kemi reagim të elektoratit, bile ka njëllë shumë pakanshme, unë marrë mesajë shumë pakanshme të elektoratit, nuk e kam pëlqy koalicioni PDK. Oshtë koalicioni cili shtetin e kam mundësu me shku matutje, pra. Kjo është e bilansi. Mi po ka njëllë duhet pranohen disa rezultate që sot për sot. E pastaj duhet punohet shumë që në zgjedhje të tjera ta kemi edhe rezultate të tjera fundi fundit. Dhe unë mendoj që opozita ka edhe diskutimet, prandaj disa diskutime sidomos që gjitha çështjet i quajnë ndaj tradhti barë dhe se zë, patriota, tradhti ose patriotizëm, unë mendoj se pak si primitive kjo çështje. Dhe nëse më lejohet ta them vetëm me këtë, është hera parë që në mendim e them kësi forme, mun kujtohet si i ri, kom qenë gjithmonë dashamirë i sportit të kom përcjell. Nuk ka pas xhiro javës që sutyk kanë ikon me lojtarit. Veç herë ndodh ke Mitrovic, herë Prishtinë, herë Gjakov, te derbi të mëdhej sidomos, muj nuk ka ndodh, mos më thyni ikon me lojtarit. Gadale, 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 duke u përsos disiplina, normat, respektimi, humanizmi në loj, sot ka lënë një sezon një dhe nuk thehet, ose një kampionat dhe nuk thehet një ikon me lojtarit. E hajde pra të shqyqojmë, që ka pëndohen politikë? Kështu është edhe në biznes. Që apo ndonë politikë? Politikë me marë me folë me fjallorin e sportit, po thejet, dhe mund koma, një do lojë po thejet ka i kom. Hajde mos i thejmë kom, sepse aji cili sot dhe shkel ligjin, e më thot mu po angazhona për liqëmëri, ja, së mëj me besu, së mëj përse e qytetarë që i besën. Unë për shkel i ligjin, dhe së ty po thëmë unë kome të mbrojt ligjin, ja. Sot, aj le të respekton ligjin, le të bin qytetarën që me qeverisën e ti respektohet ligjin. Ne kemi korupcion. Po ku është besueshmëria që ai që sot e shkel ligjin e as aty ta zvoglon korrupsionin? Pak është e besueshme.
Rikthehemi edhe një herë te seanca që pritet nesër të mbahet në Kuvendin e Kosovës. Është spekuluar që nesër mund të futet si pikë e veçantë rëndit të ditës edhe votimi i presidentit të ri. Sa besoni që do të ndodhë kjo apo do të respektohet vetëm ai rëndi ditës që ka bërë kryesia në mbledhjen e fundit? Nuk kam informacione. Ne e dim që situata është e tillë në pengesën e opozitës, por realisht mund nuk do të kishte pëlqyë që të kontrabandohet pika e presidentit në format jo paralajmëruese. Pra duhet dihet se cila seancë po thirret për presidentin, për votimin e presidentit, të jetë mirë përgatitur, të jetë opinioni i përgatitur, sepse ajo funi funit, domethënë është një seancë që nxjerr një produkt të madh, sepse nuk është pak me e votu presidentin, nuk është pak me i kësaj krize që e kemi momentale. Unë nuk kam asnjë informacion se çka do të ndodhë, apo nuk do të ndodhë, por unë po jap përgjigjen time. Nuk do të kishte pëlqyer nëse thuhet nuk do të ketë pra votim presidentin, dhe adhi në fund mu ka më flu si pika rëndit ditës. Mu nuk kishme më pëlqy. A i ka numrat mazhoranca që lideri PDK-s Hashim Thaçi që të bëhet president si pas një marveshje që ka Lidhja Demokratike Kosovës me Partinë Demokratike? Teoretikisht, ato numra jo egzistojnë në bazë të deklarimeve të koalicionit, pra LDK, PDK, partit, jo shumicë. Po nga ona tjetër, votimi më shefë të është shumë relativ. Ne nuk e dim se sa deputet nesër në atë kutin, ku nuk dihet kush si po votan, në kutin e mëshirt çfarë vote qet. Po nga ona tjetër, është një paralajmërim. E ka garantuar zotrin Thaçi që do të bëhet president. Jo, LDK-ja e ka premtuar dhe e ka garantuar lideri se është në rrugën e respektimit të marrëveshjes që ka. Po lideri nuk mundet me ditë çysh votoi unë nesër. Pastaj kemi dhe një numër jo të madh të deputetëve të cilët kanë deklaruar se s'do të vinë fare në seancë. Ne nuk e dim, po teoretikisht e para duhet shqyqojmë se a ka kuorum, pra për 80 deputetve në salë, dhe e dyta pastaj shqyqojmë se si do të votojnë deputetet në votë më sheft. Teoretikisht janë numrat, por kur gjithë sigurt nuk ka. Sa beson ju që lideri i PDK-s do të bëhet president? Me thonë të drejten, duke u afru dita votimit, duhet të shijet edhe pak se sa po pjeket klima, atmosfera, por deputetet e LDK-s janë në presion të madh të opinionit dhe të antarësisëve. Edhe unë nuk e di se çka mund të ndodhë përanda 2, 3, 4 ditëve apo edhe një javë, se nuk e dim kur vendoset vendri, me deputetet në presionin që e kanë. Por se ekziston një marrëveshje nuk ka dilemë. Dhe kjo është pak a shumë edhe pak komplekse, sepse ne tarë një si LDK po flasë, duhet që qojmë se e paten letë deputetet dhe PDK-s kërë e votu një sa më sofën kërë ministrë. Sigurisht që jo. Ata arritin me e te i kalu vetë vetën dhe i sa më sofën u votu. Tash, a do të mërinë deputetet dhe LDK-s me e te i kalu vetë vetën dhe gjithë atë presion dhe të vazhdojt zgjedhja presidentit dhe të vazhdojt matutje me qeverisje që ka nevoj kjo venë shumë, në mbetet me po. Por, po them, nuk është situatë e thjeshtë. Zoti Ferratin, ne falenderojmë për këtë intervistë. Gjithashtu falënderit, ishte kënaqësi edhe për mua. Falënderit për ftesën. Faleminderit. Ne të nderuar shikues, shkojmë me marketing dhe rikthehemi sërish në studion e kontaktit.